Kancelarja Merkel me këtë lajm i gëzoi të gjithë shqiptarët. Danke, Angela. Për të gjithë shqiptarët të cilët kërkojnë një jetë më të mirë dhe janë në kërkim të një pune, vjen një lajm që i gëzon të gjithë. Kancelarja gjermane me këtë lajm i gëzoi të gjithë shqiptarët. Qytetarët e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës nga 7 qershori do të munden të punojnë legalisht në Gjermani vetëm me dokumente të shteteve të tyre, respektivisht pa pasur pasaportë të BE-së. Ky është një informacion dhe është shpallur zyrtarisht nga Merkel, ku thotë se qytetarët do të mund të punojnë në vendin më të zhvilluar të BE-së dhe ky është një lajm shumë i mirë për të gjithë.